Kryeministri Besnik Tahiri tha se heroi kombit, Zahir Pajaziti është vlera me sublime kombit. A i tha se vepra e komandantit Zahir Pajaziti do të mbetet frymzim për gjeneratat e reja. Këto komente Tahiri bëri pas homazheve të kompleksi Zahir Pajaziti në Orlan dhe vendosje se kurorave të luleve në Prishtin me rastin e 58 vjetorit të lindjes së herojt. Në 58 vjetorin e lindjes, komandanti dhe njërit nga themeluesit e ushtrisë lirimtare të Kosovës, Zahir Pajaziti, zëvendës kryeministri Besnik Tahiri, bëri homazhe pranë heroit të kombit në kompleksin memorial në Orlan. Tahiri bashkë me baban e heroit Ilir Kunushevsit, vunkurora Lulesh edhe tek shtatorja e Zahir Pajazitit në Prishtinë. Me këtë rast u tha se vepra dhe jeta e Zahir Pajazitit mbetet frymëzim edhe për gjeneratat e reja. Zahiri bashkë me bashkëluftarët e tij ka qenë jo vetëm frymëzim, mirë po vizionar dhe simbol i trimërisë për vendin tonë. Vepra e tij përgjatë tërë historisë do të mbetet e gravuar jo vetëm në librat, por edhe në kujtesën e SSL-s. Sot jam këtu po ashtu për të kujtuar që si gjenerata e treja, si përfaqësues i qeverisë Republikës së Kosovës, e kemi për obligim të nderojmë, të respektojmë dhe mbi të gjitha të frymëzohemi nga vepra dhe puna e heroit Zahir Pajazitit dhe gjithë bashkëluftarëve të tij. Lavdi. Nderimi gjithë dëshmuarve, vashti edhe Zahir Pajazitit, shokëve tij. Heroi i kombit dhe njëri nga themeluesit e ushtrisë lirimtare të Kosovës, Zahir Pajaziti, u lënë më 1 nëntor të vitit 1962 në fshatin Turuqicë të Podujevës. Ai u vra me 31 janar të vitit 1997 në fshatin Pestov të Vushtrisë, bashkë me